și stă moli. Șana calea păr prena, car și stă moli. Lumea noana cu potăcior, o car și dușmani. Jemi përsëri bashk, na shkoi edhe një javë, unë shpresoj që java juaj që shkoi ishte më e mirë se imja, se jam ja diçka kon shumë pa lidhje. Diçka hiç, shumë pa lidhje, diçka shumë pa lidhje. Edhe bëllja bësh ato fytyra ashtu pa lidhje kështu, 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 a din që mi tut javën thash me ik sa më shpejt, po nuk e ke, se nuk e ke. E hane e marte e mërkurejte, përremte, e spream të në ndëgjova në YouTube, hina në YouTube, ndëgjova një këngëtare që më kish pas marë mali me ndëgju. Për shkak se zajrë një saj, gjithmonë ma ledhatoj në shpirtin ashtu si ua ledhatoj edhe juve pak ma parë. Gani me Taslani, sot është në studio me ne,
edhe, jo vetëm që do të këndoj, por edhe do të asistoj dy kuzhinierët e restoranit Orhidea, këtu në Prishtinë. Jo atë ti restoranit atje në Perizaj. Për dini ju që shkoni prej Prishtine me rosë buka, atje speca, me gjizë, që si same, ju, po, tu pejtoni, tronë prej Perizajt dhe zhdjergun në Prishtinë, tu pejtoni në center, që thojnë. Kuzhinierët janë Artani dhe Gjulia, ndërsa unë jam Gjeraldina Vula dhe ju jeni publiku im më i miri në botë. Mirë po, para se t'ju njohtoj me kuzhinierët dhe se çka do të pregatisin ata, ndjekim e vladin ton në ETC. Aty i qu që to pantola, jo që jem dëpsu. Dhe që jem zgjënu diçka pantola, se ganimet, ty hunger receta tradicionale njeri vesh, për shkoj ke po u fryke si, si fuzbal që thojnë. A din këtune hershe që thëshin, si fuzbal, te ko ke fryte, te ko ke bo, spec, babure i mushën deng. Mi po do kesh. Më të hozamrë në ty. Ti bo mi po të rrë. Mu po më kohi e që shto pak me konë. Shumë mi po do kesh. Me të zemër, po a i reziston njeri ushqimeve tradicionale? Kalzam? Jo. Po jo dhe? Gjulia vjen prej restoranit Orhidea. O i zemër, a do minimu ti këtu? Po, po. Mere qatu i një përparse. Mere Gjulia dhe ti një përparse. A ki? Qke ho ka një? Qatu i një, që ta shta gjojmë na dhe ty një. E dhe Gjulia ka me pregadit, ganimeti ka me ndihmu. Po, me shumë këse. Nëjna e kena Artani në ka shti pasullin muzi. Artan pasulli lyp muzia, që ashtu? A kena mo përparse? Së kena mo përparse? Ma e ti qatë përparse në tonde. Ha, që jemi lotin a e pruni edhe një përparse. Ganimetur në zemër. Që Artan, që sa vjetë banë përparse ti? Që, 18 vjetë. Sa vjetë brej ki? 33. Që sa vjetë jenë kuzhinë ti? 8 majtë, prej 15 vjetë. Prej 15 vjetë jenë kuzhinë. Halal. Halal, Artan, ku ki punu mas pari? Mas pari ku punu me prindin. Po? Ferizaj. Edhe mas me? Tani ku më dollë kështu në po restorante. Restorane tjera. Po, ta shtjem në lidi. A ti sa i ri po do kështi? Si mi pas një 24 vjetë. Mashallah të kohë. Si e vlad toze nano nano. Me 18 vjetë për voj. E ti Gjulie, sa i ki? 17. 17 vjetë për voj punë. Në kuzhinë? Po, në kuzhinë. Bravo. Artan, a vën me m'kallë zu zemër? Qa kini me pregadit sot? Ti bile. Që tu bisho do gjithë të rushit? Ka me pregadit sorme. Po, me gjithë të rushit, tjetër. Pasolin tovë, me mesh tjere. Po, që ma kona, po. Edhe ka me pregadit një spec me ojkë. Po, me kajmak. Kajmak, po. Spec me gjizë. Një pogoqe. Një pogoqe. E qëta? Edhe ka me pregadit një përfund një tovë qobone. Tovë qobone. Pak valla. Qaj e rrës për tovë qobone dhe për këto? Ja, është. Për sorma? Për sorma. A zdo mi qitë tovës, hesh? Ja. Veç? Veç perime. Qysh e kanë bo që bandë për para, që s'kanë pas, veç na i... Po. Kom per që aty na i pat ligja na i spet. Veç perime. Obo. Ti mund është mjanis? Hajde të shkojmë të Gjulia. Gjulie? Po, Gjulie. Qa ki me bo zemër ti?
Unë tash mas pori për janë filloj me një krelon të kalamujt, me porre. Me porre, ku i ki porre? Se, ku i kam porre të atë. I kena qitë zbosh, kur marë tonin i kina perimet. Ah, qëre, qëre. Qe, porre? Edhe tjetër? Mas krelonës me porre, që a ki me porre? Mas krelonës me porre, kam e pregadit një sup me perime. Një sup me perime, që shë bëne jo në nërhide? Që shë bëjnë në nërhide, bio. Bio, shumë bio. To i ki marë për supën? Po, për supë, draukas. Ok, shumë mirë. Tjetër që ka me bo? Ma supës ka me bo një pite me spanaqe dhe ata bojnë në nërhidi. Atë kanë kaldzu që mu ma kona pite me spanaqe? Po. A e shëtni kështu pite me spanaqe me tepsi? A e shëtni me copa? Jo, me tepsi është. Me tepsi, a është tepsia madhe apo gjatë? Jo, nuk janë të mëdha. Një është pak më e madhe, një pak më e vogël. Sa është tepsia për shkak? Kjo që kena me bosat, do thotë është kjo tepsia. Çi kjo? Do thotë na shkojnë me çe tepsi edhe me një më të vogël aty në. Kjo është për sa persona atje te ju? Për 4. Për 4? Po. Jo, zemër, kjo një për një çesi. Ha ganimet për një qësi dhe ta lu t'y pak. Po të të shtepsia një dhe ma e vogël, ajo i cesën dhe... Ma e vogël dhe patë vogël. Po t'ashtë vore pik t'jen, ta dikush nëse dënë matë modë në e pregatit me dhe matë modë. Po mire, komu në do kamermona që tu që për bollë, kom kamermonin, i cili po gjiron. Po mujnë edhe ato si në shpe. E ko amin Albane, unë e thiri fesht se ha është. Hol, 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 e hanë ma shumë se unë asati si delë që ajo. Shumë bukur. Tjetër mas kësojna kur gjo. Mas kësojna unë e kurqa, veç e ndihë moj artë unët në sekone vojtë. Shumë mirë. E, gane ku po dojnë mu pozicionua gjithë ka? Po, i kësha ndihë mu pak gjyllës, pak. Artë unët. Shumë mirë. Artë unët, po, me qef, po. Shumë mirë. E, po, më interesan qysh... Ujemurit të që ki hup krejt. Jo, bre, s'kom hup, bre, po, qysh, bre, s'ki hup, bre, adin sytë mu kanë që rrumet, po. Edi. Jeta që shtu ka një herë. Pojde po, ti vesh me bakin për rinë, me samin për rinë, për shkon për kënën dorësëm, për shkon për kënën atje. Knina hiq në ki harru. Mështi shahin YouTube, në thash, mo, thash, më ka marrë malë, thash, në që më konë një par disponimi për lidi, ashtë të adin, kur me nënë që i kretë gjemit kanë rëmë deti, ashtë kanë radin, veç, një që ishtë një par kohë për lidi, u përish moti, ashtë të, thash, hajtë hinë YouTube pak që të, kërkë më dollë gani me ti, u, thash, ja halo që të. Aja një vë zonin live. Po, vëlla shumë mirë, bashkë me mirë kur i dhe foshkëta. Dhe shumë më pëlqen. Faleminderit, shumë faleminderit, faleminderit. Këto na shumë pi pëlqen, për ndryshe unë e di se ju pëlqejnë shumë recetat e cekës. Është koha që ta ndjekim recetën e cekës. Kifle gjermane. Për kifle gjermane, fillimisht ullet një qesk maja në qumsht të vakët, gjithsej qumsht nevojitët 250 ml, dhe nga kjo mas është nda për ferm, ose maja, e cila duhet të vi. Kësa i shtohet pak sheqer, një dug mjel. Përzihet mirë, dhe deri sa të vjen maja, këtu janë 50 gram gjallë, e cila duhet të shkrihet edhe të ftohet pak. E pastaj i dhët në bërru. Maja e ardhur derdhët në masën e qumshtit. Shtohet një vez e tundur, gjallë për shkrir dhe i ftohur. Këtu janë 50 gram sheqer. Do të thotë 50 gram gjallë, 50 sheqer. Një maj thike kryp, vetëm pak. Dhe këtu është lëvorja e kaluar në rende e një limonit. Limoni, si shdihet, do të lahet mire, me sod bukës të shpërlahet e pastaj të shfrytëzohet lëvorja. Këtu janë 375 gram miell. Mielli është i situr dhe duke e përzi, shtohet në masën e
qumshtit, gjalpit dhe vezës. Kjo mas përzihet mirë, mirë, mirë. Brumi është shumë i butë, sa që në gjitët për duar nëse tani punohet. Mirë po, ky brum duhet të vi deri sa dyfishohet masa e pastaj ngjeshet vetëm pak në tavolin të përmjellur. Brumi mbulohet që të vi deri pra sa dyfishohet masa. Brumi ardhur vendoset në tavolin, ngjeshet shumë pak, vetëm sa të hollohet. Hollohet në trashësia për 1 santim e gjysëm. Tepsia lyhet me yndyrë. Brumi parafarsisht pritet në gjatësi 7 cm, në gjërësi 3, parafarsisht. Që dhe të tëtë, ja kështu për gjysë pritet, që brumë do të pritet në 4 pjesë. Dhe tani, në tepsi të lyër, palosen këto pjesë brumi në formë tjegullash. Mirë po, duke mbulu njëna tjetërën. Janë kifte shumë të mira. Edhe janë të leta mu gatu, për posë që duhet vinë një kohë. Mirë po, gjatë asaj kohë, ju mund të pushoni ose të kryeni shumë punë. Sepse, si çdo brum, me maja i cili duhet të vi edhe ky, normal që duhet të vi e pastaj të punohet. E tani, bulohet, që këto të vinë për afro më spaku gjysëmore. Këtu janë 75 gram gjalp e shkrirë. Kjo hidhët sipër, do të gjithsejt nevojitën 125 gram për këto kiflet mira, gjermane. Këtu janë 2 qeska sheqer vanilje, të cilat brenda i kam shtu vetëm lëvore limoni, kurse sipër i hidhet sheqeri vanilje. Tepsia futet në furtën zet me temperatur 180 grad që të piqet për afro 30 minuta. 35. Pas 15 minutash hapet fura, dhe nëse janë skuq së tepërmi, vendoset një letër sipër, në mënyrë që mos skuqen shumë sipër, por të piqen tamam edhe në brendi. Kiflet u poqë, po i vjen era e mirë. Dhe këto zakonisht shërbehen të nxehta, prandaj unë do ta përmbys këto. Këtë pjatë, edhe pse pak është ftoftë kjo, dhe kështu. Këto janë kiflet të cilat ndahen shumë lehtë, shkëputën njëna nga tjetra dhe shërbehet me qaj, kafe dhe lëngje si pas dëshirës. Qose ju i përgadit një juve ju bëfshet mirë. A ke qitë të mishit këto? Biber të koqë gjelës, po? Orez,
Oriz. Pak qep. Po, një gjysmë qepe, a? Po. Edhe kryp. Kryp, vegeta i ki qit? Po, po. Po, pak, a? Biberzi? Po. Shumë mirë. Tash ja nisë edhe, hajtë bashkë ta shoqë shpi pështjel. Da e nona jam e gjithë ma bënë hisë dilë mi pështjel të sarmat. Se gjithë më qaraveshën diqysh. E ma tesh, a? Edhe gjithë e këqyri edhe unë apet i qaraveshi që ashtu. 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 Po qështu ja bëjë dhe unë, veç dhipëse më qaraveshën. Dhe qa i bëjtë shishme. Artana, je i martum? Po. A marën të shpia me hongër? Po. A lodhë është të nditën punën ashta? Jo. A dhe në shpënare, vikend. A kifmi? Po. Hajde një përshëndetje për fëmijët e tu. Përshëndetje për... Jo, përshëndetje ju puth kuj babi, ju dënë babi shumë. Ju dënë babi shumë, ju puthi. Qa ashtë, he? Qa janë i puthi edhe kru se i dhënohë? A për t'gjë more a ku, s'ko qartoni, s'ko qartoni. Edhe ty ju ka ta qënë veç t'inza. Mra pa kamera, ve se tha shumë e du grunë teme. Qështu? Mësu habiti, mësu... Mësë dridhëm durë të zemër. Jo, më thonë. Ka sa arma që shtu i qiti në tokë për person? Ka tri. Qa, për shesit ta për me nga grunë qëre, me njëherë. Shumë mirë. Në qatë tokë me sa arma, qka ka? Është edhe gjyveqë që pak. Po, qka ka në gjyveqë? Ka perime. Qka perime është spes, domote? Spes, domote, qip. Qip. Kretja në karot. Aha, shumë mirë. Për të mirë. Unë e po të loqë anë, që anë e po zihet fasuli. Tash. A pja qitë një kretë? Po, kretë për një hire. A do me ta, me ti gri une? Jo, jo, jo se gri une, në regull është. A po? Po, jemi gri. Nëse do në së prishpun. Jo, ja, ja, zdo, fali minerës. Po, që të një gje? Këtu që ka ki qitë? Gjilje? Këtu këmë qitë jogurt. Po, sa? 5 lug i këmë qitë... Jogurt? Jogurt. Edhe 3 lug... Ajk, pose. Ajk, po. Edhe 2 lug kajmak. Kajmak, po. Po? Kajmak, po. Sa ki qitë... Kësi përri e mushme përri? Përri dikon 4 copa. 4 copa? Për që masën që jëmë ka e pregaditi one. Për këtë pësi. Dikon 4 copa. Shumë mirë. E, të regom sa vezja qite? Ves një. A, ves një, a? Ves një, po. Ves një. A na i plur, paste, a na i diçka kurgjë? Vetëm kryp, kurgjë tjetër. Vetëm kryp. Vetëm kryp, se pas... Bashka mësoj një kryllon që... E thjesht është, po... Ta mënë si nona të tona që ka në kërët. Po, që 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 nona jam i ka qitë, që shto, adhe? Ka qitë pas bo mi qitë. Buket, kalamojt, adin është që me të amshu në krytë, sa ka tërë. Ajo me ujtë valë, që qitë. E, që ashtu? Jo, në ashtu me qitë me ujtë valë, nuk po, s'pa kam fuqi, s'pa kam me dejpe më ledhe, dejpe, veç me lugë. E përvloj me lugë. Jo, valla, unë e që ashtu për që, e veqa me bogjire, mi a hjek marakun vetit se shumë mermalli për bukë kalamojt. Po, valla, shumë, shumë mermalli për bukë. Unë e bëj shpesh, por nuk e bëj që ashtu që e bërë nona jem, unë e bëj pak më rrështë. Asë në smë, po. Qështu për afërsisht? Po, po, po. Për përzina, po, a ja që ti dhe kryp? Kryp jo, sa sin se zguzojmë janë që ca i qëti. Sa ku zhin njëra Gjulie jene këto në Rihde? Në Rihde jena tre. Tre, a? Këto në Prishtina, po në Ferizaj ka shumë. Jo, Ferizaj ka shumë. Një lugë gjysë mjaftan bab. Okej. Okay. Për qitë mas, edhe një gotë ujqire që... A, dhe ujqire? Edhe pak ujqire, s'po. Që pret. A, pëshe gjysë. Jo se ujte e qkri pak. S'ko lidhje dhe të ftof. A qes? Po, qete. Mirë është, falem dirit. Ta është e mille më në shmina qitë po. E mille saj qetë që ato? A sot merë? Po sot merë, po njëherë unë e kumë qitë qitu, po sigurisht e merë edhe do pak ma shumë. A qitë sasi ja qetë, a? Po qitë sasi, krejt shlirë qitë janë. Edhe vaju liri, vetëm të konë një filxan të vogël të kafës, ja qesë, po. Për para në në tona, vaj vini si kanë qitë për dhe shi kanë qitë lynë, sigurisht. Po të lynë, anë të lynë bolicës për para. Po, është mungesë? A bën një bollicë shumë mungesë. Çi ti apo afërsisht? Ai para afërsisht në filxhan, a? Po, në filxhan. Tregati kur është? Mirë është. Do të thotë këto mujna me çit. Ne se kjo shoqja jam me çto veç o ka rrem. Çka kimi na knuç tash? Edhe heke çto? Am ke thon
kong të vjetra me zgjef. Po, zemër, kong të vjetra, kong... Po, qashtë. Unë e kom zgjef për qefin tënë moj hapsane. Moti së është ndëgju... Nuk është ndëgju, moti edhe adin që mu ka dok, mu kretë që kjo java, ty nejt në shpe pun, pun, shpe, shpe, pun. Edhe... Sa të mes më nëmë të thotë më qilë derën se plase. Po, më qilë derën, edhe sot me ka qilë derën nga një me ta slani. Falim dinës shumë. Forsen me ndihmu Gjulies. Gjulie, qa ki qiti këtu? Hajde, gane. Qka ki qiti këtu? Ki qiti spes kuq, spes gjelbërt, edhe karot, McDonald's, kur gjë tjetër për momentin. Kur gjë tjetër, uj, një liter. Uj, një liter. Ti kom për 4 persona. Për 4 persona, dhe më thonë për një. Që si. Okej, hajtë shkojmë. Tash këtu? Përgatitëm gjëveqë, pësoni. Këtu ki qitë karota, qep, sa, një karot, një qep, qep, një spes, kuq, një vërt, një gjelbërt, edhe domate, jo, a ki qitë domate, po, edhe domate, kryp, biber, veget. Biber të kuqa i qep? Jo. Jo, a, do me thonë, qitoja pas ke qitë, shumit. Këto tash janë baza për... Sonët.
Qfar ma vej pas ke qit? Biber edhe kët. Biber të kuqe dhe kët. Këta rotulloj pak që këson. Ja hek qatë biberin të qasin. To tash zin ka dal ka dal edhe. Edhe kjo përgohët. Pastaj servot në tavë. Servot në tavë. A hyn pur? Shumit. Ndërkohë deri sa këta e bën, çka mundesh të bësh tjetër? Këtu po zihet fasuli shumë mirë. Mishin kur e qet për fasul mesi? Mishin? Po. Nëse të vodë zhveqe, e qës se alo fasuli nuk o gote. Po. E qës mishin e nëzë. Një vol. Një vol. Edhe mase e qet. A do mi bo fasuli në tokë? Në tokë. Shumë mirë. Tash unë e supë. Trylona është një shpore të pikë, po. Super me perime, veç kjo do të 50 minuta diçka muzikë. Po, ja ki qitë katrot, a katrot ja qëtë në po? Katrorën ja qësë edhe masaninaj. Po, po. Toj masanaj kom mja qitë me trosh pak, me kos edhe një vez. E trosh edhe për fundan, po. Na i hudra i qëtë ajo? Po në varët prej dëshirës, po, muj edhe mi qitë, po. Po dikush nuk e preferon qaq hudrën edhe pse është e shëndetshme. Po dhe se hojnë se i bjeni rakujës po. Në mundin për shtypje gjithi qiti bëgi shumë Magdanos. Po. Na qesim 2-3 fije. Po, në mundin për shtypje bëgi shumë qiti Magdanos. Se i qite qa shumë Magdanos, i tub Magdanos ja qite. E bëllë mirë që ja qite. Po, Magdanos jo shumë e sheshëm edhe ja bëllë shumë. Edhe është diuretik. Edhe ka shumë minerale edhe është i preferushën sidomos për ata që i kanë tension të nalë gjokut. Po, po. Për që ata përpora s'kanë post tension, as kur dhe n'kon njëzit e shëndeshëm. Kanë mëngër bio, kanë mëngër ushqim të mirë. Nëjse dhe fite që ishtu adin ka i herme të pjynë bolicë, diçka adin pak. Tasha, muj me fillu me bë brumin e pitës. Po, zemër. Po, deri sa supa të zihet. A Milen duzhe më e marrë të kolega atje. Kolegë, a pja jetë Milen? Po. Arë, hajde, kolege. Që drosë që tashti nuk këmë vyrë, mund është me darguhet. Ti mund është dhe pitën edhe këtu, nda që mi gatu. Okej. Se atje paske bajagi të lovi, lirë është dhe mërë. E qëto për çka i keni marë, qa qëtë një këtu? Qa të është? Këtu kita me qitë ljongu në ftaftë. A, ljongu në ftaftë, spesave. Po, servohet me kriljon kalamaj. Ua. Do të thëtë në sforja që është pa krëpë, dikon një ljumë pra përsisht. Jo dhe shumë e bëllë gjelë. Për mosën e qasoj të pësis të unë, nuk e mushi krej që të bëllë. Uj. Se mosh. Për mosën e qasoj të pësis të vatë. Po, qasoj në. Që ajo është të pësia të sovër për mu. Ti nëse ki të gjeri një të pësi matë modhe, mu i me qitë e një të pësi matë modhe. Jo, zemër, ti bënë e një qasi. Tjertë së më përzijën të fitja, ka fitja mësë mësillëni. Edhe ka kryllona mësë mësillëni qaqë. Nga një mes veqën e te, këna me ongër pite edhe kryllon. Dhe kënë një dy lukë. Bakis dësor ma ja jopim aty edhe samis, milotit, kamermonave, do që si speca me gjizë, ka fitja mësë në usillëni se hitë s'kena qepë. Ta është do të bëj specë me mozë edhe specë me gjizë. A ishtë në furë? Po, me një pogoqë. Edhe t'i pogoqën të nevo, bravo. Qyre, qyre, tash, do me thonë një shtres kajmak, specat, një shtres kajmak. Edhe, hen pur. Një fur. A t'i shtim? Veç, biber me fora. Biber me fora. Ose bën edhe kushpër. Kjo dhe ja jep pak në gjyre. Edhe jep pak shije. A t'i shtim? Për sa kohë t'ashtë kjo rrët? 5 minuta. 5 minuta. Ta është tjetërën përgojmë. Edhe këto, po kjo është gjizë. Dhe me ta një me kajmat, një me gjizë. Edhe kjo bot një. Vishme një. Po duft një me... Me djatë. Kjo bot me djatë. Kjo me bot me djatë, me gjizë. Po një me speta djekë bro duft. Nise ta shajtë. A i kene ju qështu në orhide, dhe villedës? Po. Ku shë fshinë? Atje. Pavolinën? Ta fshinë haj? Na i ndimë sa... Veta. Veta, ani. Që si blini, se që ishin matë mira. Së po kishe nevoj asmi për ku, as kur gjo tavolinën edhe qaqë. Një lupë kryp. Kryp. Një lupë të vogël. Sot bikarbon? Bikarbon. Po?
Kjo? Plecir. Po, pluhur. Pluhur paste. Një luk tjetër. Një vez. Një vez. Ata bimilin. Nga që nona, a ki pak milë që to? Uj? Uj, sa po, uj? Një gotë, dy deci. Një gotë, dy deci. Marë... Edhe që të bardak më ka që nona me marë. Qka pi qëtë aty, Artan? Kosë, katër lukë. Qa që i të the, një vez edhe? Kosë, katër lukë. Edhe? Një gotë. Një gotë uj. Edhe mil sa të merë? Po, mil 800 gram. 800 gram, uj. Dë më thë, pites edhe sa qepja qita? 3 qepja qita, veç pak sa dy grushta spinaq? 2 grushta spinaq, për atë psi edhe një aftë kipi. 3 qepja. Atje po bëhet fogaça. Ndërsa, është rrava, ta ndjekim këshillën e Olës. Përshëndetje shikues të nderuar, shpeshherë ju ka ndodhur se edhe pse i keni marr hapat për sheqer, për yndyrë ose për tension të lartë, zakonisht nuk ju ka zbrit me një herë dhe sigurisht kishit pas dëshirë me marr diçka shumë të sigurt të cila ju kishë ndihmu që sa do pak të zbutni tensionin e lartë ose diabetin e lartë ose yndyrën. Unë e sot du të dregoj një recetë e cila është shumë efikase dhe mund të përdorni zakonisht me të gjitha përbërësit e cilët i keni në shtëpinë e juaj. Do me thonë, pasi që të merë një hapat dhe pasi që të vreni se shtypja juaj nuk po zbret ose nuk e ndini vetën mirë për shkak të diabetit lartë, atëre përgatit një pije shumë të mirë e shumë të shëndetshme e cila përgatitet në këtë mënyrë. E merë një gotë ujë të freskët, të pishëm, me temperaturë të dhomës. Dhe asaj, ja, veni një lukë kanelë. Kanela kishte qenë mirë, si kur mund të gjeni nëse përdo një receptat për shëndetin, kishte qenë mirë të gjithi një, nëse mundin i dikur me gjithë kanelën e Ceylonit. Ajo, shumë e mirë se sa kanela tjetër e cila përdoret në kuzhinë. Kjo në kuzhinë është e mirë ta përdorni për recetat e ndryshën, për ambelsira ose për gjenë, kurse ajo për shëndetin e se përdorni, është mirë ta kërkoni kanelën e Ceylonit. Pra, në këtë rast e veni një lukë jo shumë plot të qajët të vogël kanelë. Dy lukë ufull të mollës. Dhe dy lukë lëng limonë. Pastaj, kësaj përbërjes e meni dhe nështoni një lukë jo fort e madhe të mesme mjallë. Dhe gjitha këto i përzini dhe fitoni një pije shumë të shëndetshme, e cila është shumë e mirë dhe shumë efikase për personat të cilët e kanë smundjen e sheqerit, diabetin e lartë, të cilët kanë yndyrë në gjakë dhe po ashtu të cilët e kanë tensionin e lartë. Kjo pije mund të përdorni para apo pas bukën varet si të dini vetën dhe si pas nevojës. Ishte kjo një këshill e vogël, po shumë e rëndësishme për arsye se të gjitha këta përbërësi keni në shtëpinë juaj, prandaj mund të përdorni që të mbaroni një ilaç shumë të mirë për shëndetin e juaj. Deri në misionin e ardhshëm që ku të nderuar, unë ju përshëndes duke ju uruar gjithë të mira. Mirë pafsh. Kocka. Po. A e qëtë direkt në tavë apo e zinë pak? Ja, e fërgojnë në tiganë. Po. Pastajnë të në tavë. Qëka i qëtë kësaj tave? A i qëtë nëjë perime, nëjë diçka? Po, perime. Spica, kompira, krejt. Patate, po. E më përfundim tavës. Po. I qëtë nëjë. Mos, edhe një buë. Një buë. Edhe patate i qëtë për posë këtyre. Po. A t'ja marim një dy zime të ne? Po, një dy zime. A du t'më konë zime patate, ta? Po.
Ka marrin pjatë. Po të njëmë. Po, po, në rrë. Po, rrëgimit. Merri. Këtu puterin e kishë kri, edhe pa e përzin pak me vaj. Mo shkri, e pak me vaj, po. Po. Konga e kalu me ke, mo i hapson e tash. Për më në zonë e zgabim. O, bre, ka pas shumë kërkesa me kënu kongën, kush me i fari të bane. Në mëndes, java si ke të kërkës. Qashtu. A bënë qashtu? Kush me i fari të bane, për ndryshe, na e bom matë partë emisionin e parë në botën shqiptare të kuzhinës e kena bënë na. A o qashtu? Po, valoj, po përvesë. Po, valoj, qashtu, jo për diçkave qashtu është, me rajtë për rajtë në kërgjë. I pari është i pari. Po dhe i pari o i pari, qaq! Hajde, kush ma i pari bani edhe Ganimet Aslani. Kush ma i pari bani Kush me i pari bani, o mërë djallë gurbetin Kura ma humus jadasht, ati selametin Kura ma humus jadasht, ati selametin Kjo është gati. Kolegët që ju kanë vizitu, kanë thonë që ushqimin tradicional e keni fenomenal. Shërbimin e kanë shumë të mirë edhe po ashtu është shërbim i pastër, lokali është i pastër. Që gjitha ato komponentat të cilat e nevojiten që një restorant ta marë vullën e emisionit diçka poziete që është pjata e cila vjen me nënshkrim gjerit. Për shkak se kemi bërë për zgjedhjen e restoraneve, mbi 400 restorane të vizituara nga një 7-8 vetë që kemi qenë në komision, e të gjithë që dina mirë me hunger, edhe i kemi për zgjedhë 20 restoranet, mesin e ty në jeni edhe ju, e une që tash bashkë a kësha dhonë që atë pjotë. Vrafin ma të sot, o ma të bonë nase, o jo ma shqit, tani pjatën, ende pa përfunduar recetat, për restoranet, në të vërtet ishte dosh më shumë, jo orhide, po orkide, se ta gjelia e kena haru një cë, po, po, dhjetë pare mirë që është për restoranet orkide në
Perizaj dhe në pejton në Prishtin, duke falenderuar pronarin Gjimën edhe menagjerin Zinin, e qështu komi që kanë qepë një për men, edhe nga një përqafim të ngrot të dyve për punën e mirë që e bënë, këte e keni për kualitetin në kuzhin, për pastërtin, për shërbimin e mirë që kanë që të dy restoranet, tash kujna mi adhono në këtë? Gjyllës. Gjyllës, për të respektan Gjyllës. Faleminderit. Që zemër, Trëndafilkë, që i bjerë Shqipë, Trëndafilkë. Trëndafilkë e merë pjatën në emër të restoranit, e di që Gjema, pronari edhe Gjini, menageri, kanë mi qita aty ku mu po, se është bun e emisionit diçka pozihet për kualitet të shërbimit dhe të ushqimit, sidomos ushqimit tradicional. Po në halo se kena kryu, në halo kena me zi se atje pitja po piqet, knina që po bot? Po goqa gjiza. E po goqa gjiza, tova e qobonit, pasuli e shumë sene tjera. I qëmë vrave, mund vrati mua piso, o mund së kone nase, jo ma shiku. Radhëm tani ka një storje e bukur, e punuar zakonisht nga Miloti e Vladi Jon, edhe njëri prej kamermanve të ekipit. Ata kanë shkuar edhe në Ferizaj, edhe në Pejton, dhe kanë gjiruar interierin dhe çdo gjë rreth restoraneve Orkidesi në Ferizaj, ashtu edhe në Pejton. Të disë qka e mirë që atje. Hajde, gëzuar. Gëzuar.
Që valla ju që abot, edhe na që tu jena arenis që shto dhe po presim, na shta dikuj na i bjen nërmen, me na pru na i dhurat, na i diqka, ju mu, po mi sapir vetëmi. Po dhe që e vladi i shpis? Nisja që ashtu, Gjulie falem derit shumë, këto janë dhuratat e podrafkës, zakonisht i bjen milote se janë të ronda, se ka qasë mosë në to. Falemderit, Milot. Falemderit juve treve, Ganet falemderit shumë. Falemderit, Sarah. Ta ha zunit, ta ha. Qështot, Sabri Pejzullo? Ta ha zemrën. Edhe unë e ty ta ha zemrën. Juve ju falemderit shumë. Selam Gjemës edhe Dzinit. Bravo për punën e shkëlqyshme që i po e bëni. Falemderit. Ndërsa, mishtë ndëruar, juve ju falemderit shumë që qëndroni besnik me ne. Tash një 10 vjetë. Unë ju uroj një pas ditet të këndshme, ndërsa shihemi javën që vjenë. Unë ju lë në shoqëri me Ganimet Aslan. Në sabah këndonë bini bini, Sabahën don bili bili, don se çeli dran do fili, don se çeli dran do fili. Në sabahën don bili bili, në sabahën don bili bili, don se çeli dran do fili, don se çeli dran do fili. Yeah, yeah.